Mosaroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe. Përzieni bashk mjaltin me aloe verën dhe do të shëroni një nga sëmundjet më të përhapura të momentit. Nëse ndjeni të drobitur dhe nuk pushoni siç duhet apo jeni të predispozuar të ftoheni shpejt, duhet të kombinoni patjetër eliksirin e jetës. Në shumë vende të botës, kombinimi i mjaltit me aloe verën konsiderohet si eliksir i jetës. Si mjalti, ashtu dhe aloe vera janë të pasura në vlera dhe njihen si suplemente të shkëlqyera ushqimore. Mjalti dhe aloe vera janë përdorur prej shekuish, duke përforcuar idenë se ushqimi mund të jetë mjekim. Mjalti është ëmbëlsues i mrekullueshëm. Kombinimi i mjaltit dhe aloe verës është mjaft i vlefshëm për njeriu. Organizmi ka nevojë për lëngje të cilat përftohen kryesisht nga uji, por nëse shtoni aloe verën dhe mjaltin, do të pasuroni ushqimin tuaj. Lëngu i aloe verës dhe mjalti përmbajnë pak kalori dhe sheqerna në krahasim me lëngjet e tjera. Përpos kësaj, ky lëng përmban vitamina dhe fitoushqyes që bëjnë mirë shëndetit. Pa kalori, shumë vitamin C. Lëngu i aloe verës me mjaltin përmban pak kalori. Në 250 ml lëng do të gjeni 120 kalori. Një gotë me lëng përmban 60 kalori, që bën atë alternativën më të mirë në krahasim me lëngjet e tjera. Kështu, në 250 ml të lëngut aloe verës dhe mjaltit gjenden 30% të dozës ditore të vitaminës C. Përfitimet të tjera të aloe verës. Përfshirja e aloe verës ofron shumë vlera shëndetësore dhe fitoushqyese, siç është barbaloina, që luan rolin e antioksidantit. Si ta përgatisni? Ju duhet një filxhan gjel aloe vera dhe një filxhan mjalt. Përzieni në mikser derisa të formohet një masë kompakte dhe pastaj mund ta konsumoni bashkë me lëngjet të tjera. Mos harroni të na ndiqni në kanalin tonë në YouTube, duke bërë like dhe subscribe.